Stacioni i trenave në qytetin e Ferizajt është një nga objektet më të vjetra që ekzistojnë sot në këtë qytet. Me këtë objekt që simbolizon themelimin e Ferizajt, banorët e këtij qyteti i lidhin kujtime të ndryshme, të lumtura e të hidhura. Fotografi Ferizajas Hazir Reka ka vendosur që pikërisht në këtë objekt të organizoj ekspozitën ndërkombëtare me temë Njeriu në fokus. Kësoj realizimi kësoj ekspozite është pikërisht jam lidhur me këtë fotografi që kam rrapa, se ky stacion para luftës ka kur ka funksionuar normal i ka bërë njerëz prej Kosovës në Evropë deri në fillimin e luftës. Fillimin e luftës i njëjti tren ka bërë të shumë njerëz të zhvendosen për shtëpive të veta, edhe i ka vendosë si refugjat në përvene shumë në përvene të botës. Po se cili autor e ka një ngjarje të dhimbshme që e përshkon në përmes fotografisë, do mund kjo është periudhë shumë e gjatë. Do mund këtu kjo është fotografi e vitit 90, ku një fotografi i atëherë shumë i gazetës Borë, pa tash nuk e di Adela Zelmo, po a im ka dërgu fotografin kërë ka po konkursin me email, edhe kjo ka qenë krusht vogël. Të shumëfisht e konsiderojnë rëndësin e kësaj ekspozite qytetarët e Ferizajt. Pikëspori si një nostalgji stacionit të rejnë një vend i cili përveç se është si teme simbolizën themelimin e qytetit të Ferizajt, njëkosisht edhe kujton edhe momentet e hidhura të viteve të 90-të, konkretisht viteve të 99, kur është bërë egzoti i madh i shqiptarëve. Është jashtëzakonisht për mua është e prekse që në stacionin e trenit në Ferizaj, një stacion i cili nga këtu janë pa në vitet 98, po sidomos në vitet 99, a qindra mira njerëz duke u larguar për shtëpive të yne me trena, kanë kalu kënej, ndërsa sot, po thuj se 20 vite mas atyre në gjarjeve tragjike, në hapsirat e stacionit trenit po e shojmë një ekspozit. Ekspozita Njeriu në fokus do të jetë e hapur deri më 12 tetor në stacionin e trenave në Ferizajt.